edhe politikisht zonja Vogë, që jeni Partia se, Demokratike. Se unë se kam lejuar videon. Partia e kemi shfaqur, është një video publike që mundeni me pa YouTube të gjithë. Tani, Partia Demokratike në 2024-ën, që shkuat, tha që avokati kishte referuar rastin e Amerikës, ju shkuat deri në Amerikë për me mbështet presidentin, dhe s'po jepni të drejtën themelore amerikane, që është drejta e fjalës. Zona, ç'a po fletoj, e drejta dona, e fjalës. O, e dhe ne, unë do bëjtë të njëtën kërkes. Të drejtën e fjalës e ka sa të dojë. Së është vërtet, ligji marrë dhe shëmbullin, marrë dhe shëmbullin e tretë, ligji për qeverisin elektronike. E ftoj të bëjt deklaratën. Ti marrë dhe një shëmbull të tretë, ligji për qeverisin elektronike. I bëjt thirjet na i dorzoj dhe ti administrojmë. A mund të përfundoj pa më folur mbi kohën time? A mundem këtë të drejtë? Po ti përgjigjem. E kam pra sa duash, po ti administrojmë. Ti administrojmë. Rasti i tretë, jo nuk ju flas ju. Kur flisni. Po ti mos merr shembull ku keni shfaqur video që s'kemi qenë neve, po që s'kam qenë unë. Po foto. E keni shkelur po ligjin. Keni shkelur po ligjin. Kur a thash që ishit është administruar në komision një video, është administruar dje ishit dje prezente. Kur tregoheshin fotot në mënyrë vizuale, nuk e ndalon fotot pra, edhe i administrojmë. Na i tregoj fotot të printuara që ne ti marrim. Që ti marrim dhe ti administrojmë badja, unë po them ta japi ti administrojmë si prova. Në vitin 2023, këto po e them, po e ftoj. Në vitin 2023, të thuash, mos përdor kompjuterin, mos përdor celularin, po thuaj vetëm goj, lexoje, e di qa mungon? Mungon që ti shkoni aty dishmi të rëtharë, ja, lexo këtë. Po aty kemi ngellu neve, aty kemi ngellu, atë thot ligje. Aty po shkon, të kufizimi, të kufizimi total. Atë thot ligje. Unë kam një kërkes për këtë komision, që të drejtën themelore amerikane, po ja citoj jo pa qëllim, por edhe shqiptare, edhe atë që ligji nuk e ndalon. Nuk e ka të drejtë. Nuk e ndalon. Askund nuk thotë që nuk mund të prezantoj me asnjë mjet të teknologjisë së informacionit. Dhe ligji për sa kohë nuk e ndalon e lejon. Se po ishte për ta ndaluar do thoshte që nuk lejohen mjetet e teknologjisë së informacionit. Keq ka pas ka punën zoti Beqa, ajo që ka ardhur do të vi këtu. Tani, do të vi këtu të mbroj që ne të hedhim në vot rastin që shpjegoj shumë gjëra ne, po. Jo as po humbet asnjë rast dhe pjesa që ju po bëni avokaturën e dëshmitarit kjo pastaj është sikur ju ja doni të drejtën, po e merrim qaf. O zot. Po e merrim qaf. Ju po e merrim qaf. Mbarove dona. Jo, kam edhe një kërkesë tjetër përveç kërkesës për votim. Ja, pra, avokati i dëshmitarit ka disa herë që ngre dorën për të folur. Po nuk kam thirr avokat këtu moj zonj. Ata përfundoi kam thirr dëshmitar. Ku e dini ose ç'a do them? Apo e hamendsoni? Nuk ka avancuar ka shumë teknologji. Jo, tani ne do të ndonjë këshillo. Ai nuk e merrte fjalën, vjen keq tash ti. Edhe kur e merrte fjalën që ngri që ndiste mikrofonin, ja kam hequr, vjen keq tash ti të tregojmë fair. Jo, tani lutem, fair nuk po tregoni fare. E ka marr fjalën disa herë, ka ndezur mikrofonin dhe ja kam hequr. Të vini këtu të thoni që ja keni dhënë fjalën, e keni krejt gabim dhe nuk e mbroheni dot ashtu. Dy kërkesat e mia janë çfarë? Kam thirrur Ilir Beqën në shpitar. Të dëgjojmë avokatin. Qilloi Ilir Beqën, Ilir Beqa më hapi përgjigje. Do ta hedhim votim me çon se nuk vjen dakord. Me ndërmjet me gjykata kushtetuese e ka hedhur po. Ja ta shohim. Vetëm një minut, vetëm një fjalika. Faleminderit. Jo. Atëherë, duke qenë i nderuar dëshmitar, duke qenë se mu drejtuat, duke thënë që do të tregonit autoklavat, unë për them ju dhe avokatit tuaj, ligjit për komisionet e morë neni 16.23, thotë. Dëshmitari nuk duhet të dëshmoj për çka flitet në publik dhe as të shpleh vlerësime personale me përjashtim të rasteve kur ato nuk mund të ndahen nga dëshmia për faktet. Kur e pyesin ne, kur e pyet, cili është vlerësimi? Ne s'kemi filluar akoma me pyetjet, kështu që të nderuar se si ka qenë ato ta marr se si ka qenë autoklava,
apo se si ka qenë gjendja në 2014, në qovë se keni konstatuar abuzim, prokuroria ty ishet, kishit bërë kallëzimet për kace, e të vazhdonit. Sot ju kemi thritur për diçka tjetër, dhe mendimet e juaja mund t'i kishit dhënë, apo i keni dhënë, sa e keni qenë drejtues institucionit, sa keni drejtuar institucionet me radhë, dhe mos pritë si nga 2014, kur e ke konstatuar 2014, 2024. Sot, ju do jemi deklarat në lidhje me të dy këto koncesionet, dhe jo vlerësime edhe çfarë mendoj unë. Vetëm për të seriozuar një moment, çështën e avokatit. Avokati mund mos lejohet të flasë kur dëshmon dëshmitari, po për çështje procedurale është pikërisht për këtë çështje, po ja, më fal një sekond. Fakti që ligji ka përcaktuar, po më lini mor ta mbaroj një sekond mor. Fakti, o Gjelal, a ta mbaroj Gjelal, ta mbaroj e bur, ta mbaroj më një sekund. O Gjelal, se po bëj gjë procedurale, se kam, s'ka lidhe me, po mi më ta mbaroj. Thjesht, një sekund, o zonja kryetare, edhe njërë, ajo që po them është, prit një sekund. Po pa tjetër, mo, se s'kishte kërku avokat, s'kishte kërku avokat. Por dëm lësh ta mbaroj më vëlla. Merre fjalën më zotri. Ku? Kë kemi nxjerr? Po, ja këtë po shpjegoj. Ta shpjegoj unë, ja këtë po shpjegoj. Eksakt. Eksakt. Këtë po shpjegoj pra. Po shpjegoj, po nuk bëhet me të bërtitme, me të klithme, morën po më gjoni se çfarë po them. Ajo që po them është, patjetër e kemi nxjerr dëshmitarin kur flasim për çështje procedurale të komisionit. Pra punë të komisionit që s'lidh. Po ta mbaroj mor. O zot. O zot, ta mbaroj mor, ta mbaroj, ta mbaroj. Po ta mbaroj edhe një herë. Ore nuk ka fare rëndësi nëse është në këtë moment dëshmitar. Nuk është ulur, më fal. Nuk ka nëse fare. Nëse ka foto, nëse ka prezantim të na e dorëzoj. Le ti referohet të na e dorëzoj, le ti referohet. Kryetare. Le ta tregoj kshu po të doj. Ulur, më lër më vështirë. Na lini të vazhdojmë. Na lini të vazhdojmë, ju lutem. Po qoftë se ka, le të na dërgojnë, po mos shumë se ka, nuk kemi infrastrukturë, nuk kemi infrastrukturë. Po duhet të thonë një gjë tjetër më, edhe një herë. Kemi nxjerr për mua, e nxjerrim dëshmitarin se s'ka pikë për mua. Nuk ka pikë për mua, një sekond, nuk ka thel. Ajo që po them është, i kemi nxjerr dëshmitarët kur kemi folur për gjërat tona, po kemi folur për dëshmitarët. Po prit ta mbaroj. Edhe një herë, ndërkohë që debati procedural që po bëjmë është fiks për kërkesën që po bën dëshmitari. E para, e dyta, ligji ka përcaktuar prezencën e avokatit eksaktësisht për kërkesa procedurale. Por dëshmon, pastaj po ka kufizim avokati, nuk mund të flasë për dëshmi për ato që ka parë, ka dëgjuar dhe di personi. Por nëse ai bën kërkesë procedurale ligjore, sigurisht që do referohet avokatit. Çka do të them pra? Beqa e Biles filloi të bënte deklaratë, do të lini të bëj deklaratën apo jo? Mbaroj. Sepse po ja, i humbi kohë. Filloi na tregonte autoplava. Filloi na lexoi deklaratën dhe fillojmë të pyetjet, lutem. Po i humni kohën që duhet ta ketë të çmuar sot. Po do dalë morën, por më lërë ta mbaroj. Tani, ne si ka mundësi më kryetari i komisionit të një antar i komisionit të lutet 20 herë të lërë të marrë fjalën si është e mundur. Po ke marrë 20 herë ti fjalën. Po ma ke dhënë ti më sa herë kanë nuk e kanë kërkuar. Po më lërë ta mbaroj. Po ta mbaroj. Ajo që po them ishin